Qytetarët e Tiranës, pasi trokitën gota dhe ndan urimet për një vit mbar, lanë shtëpitë e tyre për të drejtuar koncertit dhe fishekzareve në sheshin Nën Tereza. Edhe pse temperaturat e ulta mbi zotruan, qytetarët nuk nguruan të bashkohen festës. E qënë vetë kërë bashkjaku i Tiranës që ka bërë numërimin e minutave të fundit të 2016 nga skena e koncertit e organizuar për vitin 2017. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lëzuar të numërim, lëzuar të janë, lëzuar Shqipëria, lëzuar Shqiptarë, lëzuar Shqiptarë. Ju ka qenë një vit fantastik për Tiranë. Kemi bërë gjëra të mrekullueshme bashkë. Por unë besoj që më e mira është përpara. Më e mira do të vinë vitin 2017. Nëse do punojmë fort, siç kemi punuar këtë vit, nëse do festojmë fort, siç kemi festuar këtë vit, i kemi të gjitha shanset që ky jetë viti shqiptarëve. Dhe të gjithë ne bashkë, secili aty ku kontribuon, të lagjave, të shkollave, të punave, duhet t'japi energji pozitive. Qytetarët e shumë të ruan për një vit mbarë dhe gjithë shqiptarët në përmjet mikrofonit të News 24, ndërsa në mas pas fishek zjareve, ata jo drituan lokaleve për të ribashkuar në vijimin e targës familjare apo shoqëris. Zuar të gjithve, do vazhdojmë, festojmë me shoqëri, me ambiente që janë, që frekuentohen nga shumica familjarve. Ju uroj gjithë shqiptarëve gëzuar vitin e ri. Gjithsesi viti ngar ishte. Vazhdoni të shëndroni deri në orët e para të mëngjesit? Jo, se besoj do të shkojmë në shtëpi atë. Gëzuar vitin e ri, urime edhe 2017, një vit i mbar. Do të vazhdoni të shëndroni këtu? Apo do të shkoni në ndonjë lokal? Ne ka mundësi edhe një lokal tjetër. Mirë ndjet apo të sfera festive në çdo pjesë të Shqipërisë. Ku do ta kaloni më pas? Do të shkoni në shtëpi apo në ndonjë lokal? Nuk e di, në shtëpi besoj. Në shtëpi do shkojmë të festojmë vitin e re. Disa bëja një urim për gjithë shqiptarët kur do të janë. Ju uroj lumturi, begati, familja tuaj dhe shumë lumturi gjithashtu. Mirë gëzuar. Gëzuar dhe ju. Gëzuar gjithë dhe vitin e ri, ja kalofshi sa më mirë sot. Cila është dëshira jote për vitin 2017? Mi ka plotësuar gjithë prindër, si që... Gjithë shqiptarët, uroj familjen time dhe gjithë tjerët, sa më mirë dhe sukses e njëtë. I feel beautiful. It's a beautiful country, Albania. My beautiful first time, atmosphere? Beautiful. The fireworks, the band, first time here. But it's beautiful. I'm really happy I'm here. Happy New Year. Happy New Year to you too. Enjoy. Thank you. Shumë mirë po kalojmë. Urojmë gjithë shqiptarët gëzuar një vit më i mbar. Bravo Erion Velia. Një organizim perfekt. Më pëlqen gjithçka më pëlqen. Vazhdojmë bjekim programin dhe pastaj në një lokal të qëndrojmë. E ka bërë Tiranën siç janë qytetet më të mrekullueshme të gjithë globit. Ju uroj gëzuar gjithë shqiptarëve një vit i mbarë 2017. Gëzuar dhe televizorit juaj, gëzuar dhe bashkësi. Në një atmosferë festive me stingujve të muzikës dhe koncertit të fishekzjarëve, Tirana dhe e gjithë Shqipëria i than mirëseardhjen vitit të ri 2017.